Nuk po ha, mos e na kanë mësu në shpe, zbën edhe me full edhe me ongër. Eh, tash, cili është komandanti? A e dim, na profesor, a e dim, shumë mirë e dim. Cilit i kanë ikë ma shpesh në gjansë prej orës? Asë një. Jo. Jo. Dion, cili haron ma shumë? E ndes harojmë. A? Cili është, po, unë haroj për shambull ku e kom lënë telefonin, që ma herët e kisha haru atje të piano. Harova. Ju tri të haronim atë e përsena. Pajtona. Pajtona. Cili, urdo profesor? Nga për mos me haru shkrujmë për atë. A, në po në zbo mëj me shkrujmë, në zdo ku e lash telefonin. Në në qmi shkrujmë. Cili është ma komunikativ, kështu ma komunikuës? Bukur, bukur. Cipallë është. Cili është ma strekt? Të tonë jemi strekt, të pra jemi pak a shumë një pozitë. Oj, ka zgjedhë kjo vetë, shtu. I ka ma strekt. Cili është ma tolerant? Në zë thonë. Petë është... Cili ka pas ma shumë nxënës në riprovim? Që matematika! Lënda i ka fajt, jo profesorisha. Matematika i ka fajt. Matematika. A din që thonjë për matematikën, qa po më duhet mu për shambull teorema Pitagoras kur rrit na une? Qa po më duhet mu algebra? Qa po më duhet ajo, kjo, sinusat, kosinusat, njetë? A për din, e një shkencëtar e pash një ditë që e tregoj, tha, ndoshta nuk ju duhet. Po, me gjitha të, matematika që shumë ju ndimon në njerëzve, se në një mënyrë ose në një tjetër, kur zgjidhim në detyra, po të ndimoj ka në jetë për me zgjidh probleme të cilat i ki në jetë. Në një forma, në një tjetër. Kështu që matematika është e mirë edhe për jetë. Na duhet teorema Pitagorës. Unë ju them, kurtojnë, e që në duhet kjo një jetën e përdeshme, i thamë për tjetu. Për tjetu, po, shumë mirë. Cili ka shku me andje në mbrëmjet e maturës? Krejt. Cili e shion ma shumë ekskurzionin me ndonës? Cili ka qef me shku në përdasma ma shumë? Kushe ka qehrën ma të rëndë? E dim, na. Cili t'i pëlqen ma shumë baklava? Baklavaja. Pika dopt. Pika dopt. Krejt dhe këtë. Gjithve.